si kanë qenë reagimet në Gjermani pas këtyre denoncimeve? Pra 4.000 thatë ju, po është filtruar akoma dhe më shumë në 185. Si kanë qenë reagimet? Se mbaj mend që në Gjermani edhe gjatë periudhës së Covidit kishte revolta të mëdha, njerëz që refuzonin të vaksinoheshin. Pra Gjermania ka patur protesta. Kjo është çështje këndvështrimi në fakt, sepse quhet proteste madhe në Gjermani kur mund të dalin 1.000 ose 2.000 persona në Berlin, dolën në atë kohë, po Berlini është 5 milion banorë, sa dy fishi Shqipërisë. Gjermania ka patur një shkallë kompliancë që quhet në mjekësi, pra shkalla e bindjes së qytetarëve për të aplikuar një masë shëndetësore ndër më të lartat në Bashkimin Evropian. Ka patur pjesa më e madhe e popullatës ka qenë vaksinuar me dy doza, madje edhe me dozat booster. Personat me moshën mbi 60 vjeç vaksinohen rregullisht para çdo sezoni virozash. Në këto kushte do të thoja që Gjermania nuk është shembulli të kundërt, është shembulli i një vendi i cili ka qenë shumë kompliant me çështjen e vaksinimit. Por qytetarët gjermanë, siç e thash, si të gjithë qytetarët europian, kanë besim te gjykatat. Në momentin që ata ndjejnë se i shkelet një drejtë e tyre, qoftë shëndetësore, qoftë civile, qoftë një jetën publike, ata zgjedhin të drejtojnë gjykatave dhe kanë gjykata, besoj të gjithë e njohin drejtësinë dhe ndershmërinë në dhënien e vendimeve që kanë gjykatat gjermane. Në këto kushte unë sigur sinqerisht edhe unë vetë jam shumë kurioz sepse unë nuk jam jurist, nuk mund të parashikoj se si do të zhvillohen këto gjyqe. Por e pres me shumë kureshtje se si do të shprehen gjykatat gjermane, sepse sigurisht që do të vendosë një precedent. Mos të harrojmë se këtu bëjmë fjalë për vaksinën Pfizer-BioNTech, një vaksinë e cila është aplikuar në mbi 700 milion doza në gjithë botën. Pra bëhet fjalë për një vaksinë e cila ka qenë e përdorur masivisht. Vaksina e parë që u prodhua 326 ditë pas kodimit virusit. Dhe mbi të gjitha vaksinë e cila u hetua dhe u analizua në detaje nga EMA. Problemin më të madh unë shikoj me vendet si Shqipëria, të cilët do të fillojnë dhe do të analizojnë ndoshta efektet anësore të atyre vaksinave që siç e tha dhe kolegja, nuk janë miratuar ende nga EMA. Në Shqipëri është përdorur masivisht vaksina e quajtur kineze. Dhe kjo vaksinë nuk u miratua asnjëherë nga EMA. Arsyeja sepse unë dhe shumë kolegë të tjerë gjatë gjithë pandemisë kemi thënë që duhet kesh shumë kujdes në përdorimin e vaksinave që nuk janë miratuar nga EMA, ka qenë pikërisht kjo situatë që ne kemi sot. Pra gjykata mund të ketë efekte anësore më vonë, mendoni? Nuk e di, sepse fakti që EMA nuk është shprehur tregon që për në optikën time kjo vaksin deri më sot është e sigurt. Pra për qytet EMA ka derisa EMA thotë që nuk kam dokumentet e mjaftueshme për të dhënë një vendim dhe një mendim mbi këtë vaksin, tregon që kjo vaksin sot në vendet e Bashkimit Evropian konsiderohet e pasigurt për t'u aplikuar për qytetarët evropian. Qytetari shqiptar është një qytetar që pavarësisht se nuk është qytetar i Bashkimit Evropian, po është kandidat i Bashkimit Evropian, aspiron dhe ndihet qytetar evropian dhe nuk besoj se ka në një shqiptar sot që thot se nuk ndihet qytetar evropian. Në këto kushte, ne kemi gjysmën tjetër të vendit tonë në Kosovë, të cilët nuk përdorin asnjë medikament që nuk është miratuar nga EMA, jo më vaksinat. Pra, ky do të jetë një problem, gjykoj unë edhe më i madh, në qoftë se qytetarët shqiptarë. Po çfarë do të thotë ky problem, Dasho? Pra, ju thoni që ky është problem, po ndërkohë nga ana tjetër shumë të dhëna kishte të dhëna për vaksinat, pra vaksinat e tjera ishin aprovuar nga EMA, por pra pikpyetje ka patur, nuk flisnim dot për statistika. Dhe në këtë rast, në një peshore, mes shpëtimit edhe efekteve ansore, si që është në rastin e vaksinave që po flisnim me Ornelën për ato të aprovuar nga EMA, njerëzit zgjodhin që të bënin vaksinën, dhe zgjodhin që të bënin dhe vaksinën kineze. Atere, njerëzit zgjedhin, por janë autoritetet të shëndetit publik të një vendi ato që përzgjedhin se cilat vaksina do të ofrohen njerëzve përzgjedhje. Dhe është një kuadër ligjor shumë i rregulluar mirë në Bashkimin Evropian, ku është në qendër EMA si organizëm pan-europian, janë organizatat e vendeve dhe janë organizatat e vendeve të caktuara antare të Bashkimit Evropian,
të cilët filtrojnë të gjithë medikamentet, sepse e përmend edhe më lart, medikament pa efekte anësore nuk ka, por duhet bërë gjithmonë një balans midis dëmeve të mundshme dhe përfitimeve të mundshme. Dhe vetëm kur përfitimet i kalojnë ndjeshëm dëmet, siç është rasti i vaksinës, që është një mjet parandalues, pra këtu duhet jemi shumë herë më të sigurt që dëmet janë shumë herë më të pakta në raport me përfitimet, dhe ky ishte konkluzioni i EMA-s në raport me vaksinat që ka miratuar, por për vaksinën kineze, a ka dyshime? Dakor, se Ornella thotë që ne nuk kemi statistika për vaksinën kineze. Statistika, autoritetet kineze nuk kanë paraqitur dokumentacionin e duhur që EMA të shqyrtoj dhe të japi një mendim e ekspertësh, pra në qofë se Pfizer, BioNTech, Moderna, Novavax, të gjithë prodhuesit AstraZeneca dorëzuan dosje të plota në përputhje me dokumentacioni dhe kuadrin ligjor të EMA-s që t'i krijonte mundësinë ekspertëve të EMA-s për të shprehur nëse këto vaksina janë apo jo të sigurta, autoritetet kineze nuk e paraqitën asnjëherë këtë dosje. Pra sot autoritetet e EMA-s nuk kanë mundësi dhe nuk kanë dokumentacionin e duhur që të shprehë kjo vaksinë. Dhe t'japin një rezultat, po, final.